Në mbrëmjen e 5 të festivalit të teatrove të Ferizajt, Teatri Avdush Hasani nga Podujeva u prezantua para publikut me shfaqjen Takimi në Burg në regji të Ilir Bukshit dhe vet autorit të saj Agush Mulliqit. Takimi në Burg është një komedi fiktive në të cilën një shkrimtar i burgosur vizitohet nga karakteret e librit të tij, të cilat duan ta ndryshojnë rrjedhën e zhvillimit të ngjarjeve dhe fatit të tyre në vepër, por duke mos e kuptuar se ata të gjithë së bashku janë pjesë e një teatri më të madh. Po e kena një shkrimtar i cili vizitohet pej personazheve që vetë i ka kriju. Ato personazhe kanë kërkesa ndaj tij, për shkak se nuk pajtohen me fatin që kjo ka caktuar aty në personazhe. Edhe në të fund të kuptojmë që edhe vetë shkrimtari është personazh. Dhe më onë dikush mineve, po edhe vetë fatin të unë që kanë dodo një, dikush është ka kecë aktan. Bëra fërësisht një muj e gjysë për finalin e fundit që ja këmë tekstit. Po është një komedi së reale, edhe në repriza tjera ku e këmi shfaq, u prit mirë, të shpresojmë që edhe jo sonte e prit një shfaqen mirë, Ferizaj. Roli kryesor ju besua aktorit Besar Zeneli, cili flet për sfidat në për të cilat ka kaluar gjersa është përshtatur në karakterin e shkrimtarit të burgosur. Roli është sfidus pothuajse si çdo rol tjetër. Si çdo rol na që e morëm keske na e para përgatitëm për me kon rol sfidus. Me arrit me realizue, ku me realizu fal kolegëve, regjisorit, autorit, e të gjithë ka pak dhe mund të marrë dromë që apesit cilit edhe u forcu roli. E kom si personaj është shumë i mirë, është shumë kompleks, është një shkrimtari cili mungesët njerëzve real, kryon personajët veta. Ma mirë me thonë mungesët njerëzve perfekt që ati i duhen. Njerëz çfarë i duhen ai ka vendosë mi kriju vetë e jo me u balafaqu me njerëz real. Edhe për aktorin Gani Morina, përshtatja në karakter nuk ishte e lehtë, sidomos ku bëhej fjalë për një miks të personajit abstrakt me një të vërtit. Roli u konë pak jo dhe i lehtë, se asë jo real edhe real. U dash kemi lu të dyat, po me ndime në regjisorit, të kolegve, me prova që i kena bon vazhdimisht, arrejte me finalizu me prunë qëta që ka e patë sande. Unë jëmë koni i Burgosun, fantazi e shkrimtarit, edhe më kalon krejt gjithë smak dhe më ka njësë për bokser, veç bokser si më konë, krejt jëmë koni pa formun halo, kinë se kom vra grunë, me qatë andra kom jetu. Edhe në fund, dele vërteta që edhe kjo është personajsh, dikush tjetër është tje shkru fatin tunë. Edicioni i si vjetëm i festivalit tradicional të teatrove në Ferizaj përmbyllet me shfaqjen Kosova for Dummies të aktorit Jeton Eziraj e të përgatitur nga trupa e teatrit të Gjilanit në regji të Blerta Nezirajt.